Raporti ose bëja audirit konfirmoj se 25 prili nuk zgjidhi asgjë për shqiptarët. As për ata që votuan partinë pushtet, as për shumicën që zgjodhi ndryshimin. Për kundrazi, i thelloj edhe më shumë dilemat e tyre. Një pushtet që buron nga zgjedhjet vjedhura nuk ofron dot asgjë tjetër përveç se varfri, krim, korrupsion, kapje të shtetit dhe zbrazje të mëtejshme të vendit. Pyetja që shtrohet është kush do të ofrojë punësimin, arsimin më të mirë, rendin dhe sigurinë, shanset për një jetë më të mirë këtu në Shqipëri? Këta që janë kapur dhe tashmë janë dokumentuar duke shantazhuar me bukën e gojës punonjësit e administratës? Këta që e përdorin krimin për t'i tërhequr zvarr njerëzit dhe kutive të votimit, siç konstatohet edhe në këtë raport pas konstatimit në raportin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës? Këta që ja falën pasuritë e vendit një grushti oligarkësh për të marrë në këmbim para me cilat blen vota? Këta që japin çdo qindark me PPP për klientët e tyre, duke ja lidhur borxhin në qafë shqiptarëve dhe brezave të ardhshëm? Këta që e kanë kthyer zyrtarisht Shqipërinë, edhe sipas raporteve të fundit, duke përfshirë atë që është botuar sot për klimën e investimeve në vend nga Departamenti i Shtetit, në vendin më të korruptuar në Europë? Pyetja apo pyetjet kanë një dhe vetëm një përgjigje: jo kurrë, asnjëherë. Këta nuk janë zgjidhja, këta janë vetë problemi. Zgjidhja është hapja rrugës për zgjedhje. Zgjedhje demokratike. Zgjedhje të lira dhe të ndershme për shumicën e shqiptarve që duan ndryshim. Ky raport, njësoj si raporti i delegacionit Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës që doli para disa javësh, i nda në mënyrë të qartë palët në këtë përballje. Nga njëra anë është regjimi, autorët e masakrës zgjedhore, megjithëse përmendet me gjuhën diplomatike në rreshtat e këtij raporti apo raportit të mëparshëm, por gjithë e dimë se është edhe më keq se aq. Dhe nga ana tjetër jemi ne, opozita dhe shumica shqiptarëve që nuk pajtohen me këtë model shkatrimtar për vendin dhe për të ardhmen tonë. Detyra jonë, detyra e Partisë Demokratike dhe opozitës, është të faktojmë një bashkëpunim sa më të ngushtë me shumicën dërmuese të shqiptarëve. Të bashkëpunojmë me partnerët ndërkombëtar, të vetëdijshëm se koha na ka dhënë të drejtë për të gjitha betejat tona.